نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ثم أما بعد Të gjitha lavdit falëndërimet janë vetëm për Zotin e Madh, Allahun Subhanehu ve Teala. Atë falëndërojmë prej tij falë dhe udhëzime, kërkojmë salavat dhe selam për shëndetit më të mira me pejgamberin tonë të dashur Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, shokëve të tij, familjes së tij dhe çdo besimtari i cili e ndjek rrugën e tij më të mira deri në ditën e fundit të kësaj bote. Do të vazhdojmë me lejen e Zotit Subhanehu ve Teala në ligjëratat e rregullta të ditëve të hëna pas Kurban Bajramit, me izën dhe lejnë Allahu Subhanehu ve Teala. Kemi përmendë vëzër në hymit të shumë ligjëratave se gjëja me e mirë dhe koha me e mirë që mund të mbush besimtari është në mësimin e fjalëve të Zotit Subhanehu ve Teala. Andë e besimtari nuk kalon diçka më të vlefshme dhe më me gratë të Allahu Subhanehu ve Teala se sa orvatja dhe përpjekja dhe veprimtaria e ti në kërkimin e kuptimeve të Zotit Subhanehu ve Teala. Ana do të vazhdojmë me lejnë Allahu Subhanehu ve Teala që të ndalim me fjalët e Zotit dhe kuptimet e këtyre fjalëve të begatë të Allahu Subhanehu ve Teala. Ne jemi në surën Ali Imran, surja e dyta më e gjata për nga ajetët, ndërsa e treta me radhë në mushaf, ndërsa për nga zbritja dhe historia e zbritjes ka qenë ndër të fundat prej sureve të gjata që kanë zbritë pejgamberi jonë sallallahu alejhi dhe sellem dikur në vitin e 9 të hijrëtit nga hijrëti pejgamberit alayhi sallallahu alejhi dhe sellem. Përfunduam në ligjëratën e kaluar tek fjalë Allahu subhanahu wa taala, si keni mundësi me mohu Allahu xhele xhelalu ndërsa juve ju lexon ajetin e Allahu subhanahu wa taala në ajetin 101 nga surja Ali Imran, thot Allahu subhanahu wa taala: "Wa kayfa takfuruna wa antum tutla alaykum ayatullahi wa fikum rasuluhu wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim." Si keni mundësi me mohu Allahun ndërkohë që juve u lexohen ajetet e Zotit dhe në mesin tuaj është i dërguari Allahut. E pasaj thot Allahu xhelalu ala: "Wa man ya'tasim billah." Kushdo që mbrohet me Allahun, kapët për sebepët e udhëzimit Allahu Gjellë Gjellalu dhe kapët për Zotin e madhë të bare kjo e tjala, ajo është udhëzuar në rrugën e drejtë. Dhe përfunduam që ka patëm për të thanë në këtë ajet, kemi mbek të fjallë Allahu Gjellë Gjellalu ila sirati mustaqim, ndërko që sirat mustaqim e kemi shpjeguar të këfjallë Allahu Gjellë Gjellalu në surën El Fatiha, ku thëtë Allahu të barëke wa zala ihdina sirat al mustaqim, na udhëzoh në rrugën e drejt. E kemi shpjeguar me detale se cila është rruga e drejt. Pra i këthehemi surës El Fatiha dhe që kemi thënë atje cila është rruga e drejt, e njëta vlenë për në këtë ajet. Pasaj thëtë Allahu Gjellë Gjellalu në vazhdim në ajetet e radhës: "Ja ejuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi ولا تموتن الا وانتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمه الله عليكم اذ كنتم اعداء فالف بين قلوبكم فاصبحتم بنعمته اخوانا وكنتم على شفا حفره من النار فانقذكم منها كذلك يبين الله لكم اياته لعلكم تهتدون." كتو ايته يان دو ايته. Ajetin e parë dëgjoni shpesh në Xhuma, se është ajeti i cili lexohet në Xhuma, edhe ajeti i radhës është ajeti 103 nga surja Al-Baqara. Pra jemi me ajeti 102 dhe 103 nga surja Ali Imran. Këto dy ajete tani më fillon sura ja të merë kahje tjetër dhe e shohim se Allahu gjatë tani ju drejtohet me muslimanëve. Ja ayyuhalladhina amanu. Deri më tani i foli bive të Israelit, i foli krishtarve, i foli jehudive, tani mo i flet muslimanve. Dhe në këto dy ajete do të ndalim pak më gjatë, nga se janë dy ajete të cilat kanë rëndësi të madhe dhe peshë të madhe, njëra prej tyre përsëritet çdo xhuma, në çdo xhuma përsëritet, andaj duhet kuptohet drejt, dhe ajeti tjetër ka të bëjë ajeti 103 me përmbajtjen e bashkimit të muslimanve dhe largimin nga coptimi i muslimanve, e cila është belaja e kohës tonë dhe umetit Muhammedit
sallallahu alaihi wasallam, andaj do ndalemi në këto dy ajete, sidomos me ajetin 103 pak më gjatë, që të shohim nga detalet dhe hollësirat që kanë të bëjnë me coptimin e muslimanëve dhe se si bashkohen muslimanët dhe se sa e keq është përçarja. Thot Allahu xhelle xhelaluhu, o ju të cilët keni besuar, keni frikën Allahut. Me frik hak. Qysh e ka hak Allahu xhelaluhu mi pas frikë atij. Dhe mos vdesni pas duke qenë musliman. Kjo është ajeti pa. Pastaj vazhdon dhe thot: "Wa'tasimu bihablillah." Dhe kapuni për litarin e Allahut, që të gjithë. Dhe mos u bëni grupe grupe, wala tafarraqu, dhe mos u coptoni në grupe të ndryshme. Wa dhkuru ni'met Allahi aleikum. Kujtone begatine Allahu nda juve, kur ju keni qenë armiq, e Allahu i ka bashkuar zemrat e juve, dhe pastaj keni kaluar me begatine Zotit vlezër, ndërsa keni qenë në buz të zjarit, në buzën e gropët zjarit, për pak me ranë zjarit, e Allahu ju ka shpëtu juve prej zjarit, Allahu ju ka shpëtu juve prej zjarit. Kështu Allahu ajetet e veta u aqartëson juve, ndoshta ju e gjeni rrugën e drejt. Kjo është ajeti, dy ajetet sot do të ndalemi me lejnë Allahu subhanahu wa ta'ala, thashtë do të ndalemi ndoshta në të nëjmerë disa prej ligjëratave, me gjithë se kemi thanë, çdo ajet në të cilin kemi detalizu në surën e Bakara, nuk do të detalizojmë këtu, përveç ajeteve ku ka theksim të diçkaje më të e për të sa, ajo që ka është theksuar në surën e Bakara, prej tërë është kjo ajet. Andaj është edhe zgjedh kjo ajet që të jetë pjesë e çdo hutbës së xhumas. Çdo hutbë që lexohet në xhumë, lexohet kjo ajet: Ja ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dinë nga se e dëgjoni në çdo xhumë. Thot Imam Ibn Kathiri rahimahullahu taala në tefsirin e ajetit të parë. Pra ajeti se të keni besuar, keni frikë Allahun me frikë që shë meriton Zoti. Thot e sill transmetimin nga Ibn Abi Hatim rahimahullah, nga Abdullah ibn Mes'udi radhiyallahu an, i cili thot: Fjala e Zotit në Kur'an, tutjuni Allahut me frik hak, që shë ka Allahu Gjellë Gjellalu, ka than: En ju ta'a fela ju usa. Do me than: Bindjuni Allahut dhe mos i bëni gjuna. Që kjo është haqqa të kati, bindju Allahut dhe mos bëni, mos i bëni ati gjuna. Wa en ju dhkera fela ju nse, përmenda Allahun dhe mos e harroni. Pra, që të bindet njës të Allahut dhe mos të i bëjnë gjuna ati, që ta përmendin dhe mos të haroj. Wa en ju shkera fela ju këfer, që të falenderohet Allahut dhe t'i dhjo qiqiri dhe mos të mohohet. Wa hadha isnadu sahihu mawkuf, thot Imam Ibn Kathir, dhe ky transmetim është me zinxhir të sakt deri te Ibn Mesudi radhiyallahu an. Pra, në bazë të komentit të Ibn Mesudit, çka i bie tutjuni Allahut me frik hak, me frik të vërtet, pra jep jani hakin takvallogut, jep jani hakin takvallogut, thot Ibn Mesudi, kjo i bie që mos t'i bëhet Allahu gjuna dhe me ja qu farzët në vend. 1, 2, me e përmen Zotin mos me harrua, dhe 3, me falëndëru Zotin dhe mos me mohua. E para ka të baje me farze dhe harame, e dyta ka të baje me përmendjen e Zotit dhe mos harresën e ti, dhe e treta ka të baje me begatit, që mos harro se krejt që ka jetu shpizu janë begatit Zotit. Andaj, falëndëroje Zotin dhe mos ja moho, mos ja moho begatit. Thot Imam Ibn Kathiri, ky hadith është transmetuar në forma të ndryshme, disa e kanë transmetuar si fjalë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mirë po thot Imam Ibn Kathiri, ndërkohë që Imam Ibn Kathiri është edhe muhaddith, i cili ka qenë prej muhaditave të kohës së vet, thot wal adhharu annahu mawquf wallahu a'lam. Thot më e qarta apo më e dukshme nga të gjitha studimet është se kjo nuk është hadith, por është fjalë Ibn Mesudit radhiyallahu, pra është komenti Ibn Mesudit radhiyallahu anhu. Thot Imam Ibn Kathiri rahimahullahu taala, thot dhe ngjajshëm me këtë tefsir e ka
bërë tefsir edhe Al-Hamdani, edhe Rabi ibn Khaytham, edhe Amr ibn Maimun, edhe Ibrahim al-Nakhaiu, edhe Tawusi, edhe Hasan al-Basriu, edhe Qatada, dhe të tjerë, Suddiu dhe të tjerë të prej ulemave, kanë thanë, tutjuni Allahu dhe jepjani hakin takvalloku, qka i bije? I bije që mi u bindë Allahu dhe mësë mi bo gjunaderi në fund të transmitimit të Ibni Mes'ulit. Thot, pastaj është transmituar nga Enes Ibni Malik, se e ka komentuar një pjesë të këtij ajeti duke thënë la yattaqillaha al-'abdu haqqa tuqatihi hatta yakhzina risala. Ka thënë nuk i tutet Allahut me devotshmëri të plotë, duke ia dhënë hakin devotshmërisë, ka thënë Enes ibn Malik, derisa ta ruaje gjunën e vet. Derisa ta ruaje gjunën e vet. Nga se njeriu sado që krin farze, sado që ik haramit, gjuaja shkatron krejt. Andaj t'ja shëndi njëri se ka mundë si falët, ka mundë si agjëron, ka mundë si jebë zëqat, ka mundë si bën haqë, ka mundë si hikpi harameve të shumëta, përvesh për gjuhëzve të sëni kërqish. Folë shumë, shkreton shumë, aguzon shumë, ban shpifje shumë, ekshëmerat, dhe andaj për këtë asyri ka thonë për nga mërë a.s. rruje, rruje gjuhën. Andaj ka thonë e nësi më në melik, së mundët njëri me e placue dhe vëqëmërin e vetë, dhe nësa ta rruje gjuhën. Pse? Sepse krejt punë varën brej, që ke folë. Për këtë asyri ka thonë për nga mërë a.s. hadith që nga tjeri ma muslimi, vjen njëri me vepra sa kodrat, ja merë një njëri tjetër. Për çka? Se ka folë. Dalla bëhe dhe vëshete me he dhe i kam shunjanit, i ka fol, e ka akuzunjan e kësë më ratë. Për këtë asyri dhe zërë, devotshmëria plëcohet në gjuhë. Qysh plëcohet? Falësh dhe shumë. Agjoron dhe s'fol. Jeb zeqat dhe s'fol. Dhe vini këshunet e vetja juve. Cila me e rana të besimtarë gjuhë? Provoj një ditë të nditën mësë me fol, ki me pa farmonimi ka me tarë. Mirë po nëse e banë këtë tabiat dhe e kalit vetën dhe e lufton vetën, keme pa se komplet dëvëshmëria paska qenë që tu. Provëmës me folë për kërkan, ki me ardhë me një pikë, ki me thanë kur të folë e dikush, o mirë ki qishë folë. Mirë po nëse je pjesë e të folë mës, është knatësia ma e madhe që ka mundësi me e pasë njëri. Më fola për, e të folë rritë për njerëzit. Gjithashtu, ka ardhë nga Sa'id ibn Jubejri, edhe Ebu l'Alije, edhe Rabi ibn Enes, edhe Qatada, edhe Muqatil ibn Hayyan, edhe Zejri ibn Eslem, edhe Suddiju dhe të tjerë prej djetarëve të muslimanve, kanë thanë se ky ajet është i pezulluar. Kështu kanë shkue këta djetarë, se ky ajet është i pezulluar. Me ajetën e surën e të gabun, këtët Allahu gjelëgja fetë të kullahe më stëtahtu. Tutë ju një Allahu sa të keni mundësi. Dhe disa kanë thanë, jo, ajetin të gabun e sëqaron këta jetë dhe nuk e pëzullon. Për këta zyje, të që i khulisamu të imie, ajetet që e sëqaron njëra tjetërën nuk janë pëzulluse. Sepse pëzullimi është kur s'kanë mundësi mu shpjegue. Por ka, nëse ka mundësi apsin mu shpjegue, ata nuk pëzullohet. Por, i thojnë, e ka shpjegue. Apo, sikur për shembull, kur ti dikuj na i thue një urdhër, ja jep një urdhër, për shembull i thu, shko në xhami. Edhe pastaj ai shkon në xhami diçka me vao. Edhe pastaj ti përzditi, i thu atë këtu. Xhamiet kështu, ulët kështu, falësh kështu. A mund të dikush më thonë ki urdhri i ditë e pozullat parin? Jo. Sepse i dytë vetë ka sqaruar detaj çka me vao. An parën ta ka dhënë të përgjithshëm. Në këtë rast, pse kanë thënë këto dietar, sikur Said ibn Jubejri, edhe Abul Ali dietar të mëdhtë të muslimanëve, Qatadeja. Pse kanë thënë këtë është i pezulluar? Kanë thënë sepse askush s'mundet mi u tutë Allahu që shemëriton Allahu. A ka dhe një njëri që mund me thanë, për shemë, me thanë, unë e qoj dorën, unë jam për njëzve që ka i tutë në Allahu të hakë që shemëriton Allahu. Jo, se kjo pretendim shumë i lartë, hakin Allahu të kërkush së nja jemë. E për këtë arsye kanë thënë, e ka pezullu fjallë Allahu në Kur'an, surën e të gabun, fetë të kullahë me sëtahtun, tutë ju një Allahu, sa të keni mundësi. Mirë ba e vërtejta cilë është, e vërtejta sës ajeti, surët të gabun e qartëson. Qështë e qartëson? Pra, tutë ju një Allahot me hak, jepja një hakin dhe vëshmëris, sa të keni mundësi. Sepse nuk keni mundësi ju mjë hakin, takvallakut Allahot, subhanahu, subhanahu, vëtjala.
ka ardhë nga Ibni Abbas radiyallahu an, thot Imam Al-Mukathiri, te fjalë Allahu xhele xhelalu haqqa tuqatihi, tutjuni Allahut me frikë të vërtet, ka thënë lem tunsakh, së shpezulluar. Por ka qenë debat në mesin e sahabëve tabiinëve, ka thënë nuk ka shpezulluar ky ajet, ka thënë mirë po fjalë Allahut haqqa tuqatihi, takvallok që jipët haku, i bie e ju gjahidu fi sebilihi haqqa gjihadihi, wa la të khuduhum fillahi la umetu laim, wa jakumu bil kisti wa la u ala enfuzihim, wa abaihim wa abnaihim. Ka thonë Ibni Abbasi, nuk është pëzullu kja ajet, mirë po ajeti kuptohet kështu, ka thonë, tut juni Allahot me devëshmërit të vërtet, jep janë i haqën devëshmëris, i bie kështu, luftoni në rrug të Allahot me luft të vdrejt, me luft të haqë, dhe mos ju tuten për Allah kritika kërkujna. Pra kur ta di se diçka në feja qështu, qka kritikon dikush, qka fol dikush, leje, mësë mirë me ta. Kur ta qartësoj se qkjo qështu, pasaj që ka than, ka than dhe peshojnë me drejtësi edhe kundër vetës, edhe kundër babës vetë, edhe kundër fëmijëve të vetë. Kjo ka thana haqqa tukati. Kur Allahun nuk e bje me kërkan, as me vetën, as me babën, as me evladin. Por nuk ki te Allahu dikan që ti dikush mund me ta prish raportin me Zotin. Ama këtë duke fillu prej vetvetes. Apo duke filluar prej vetvetes. Pra kjo është ajo që ka përmend dietarët në këtë ajet. Pra e para, haqqa tuqati, janë pajtu të gjithë se Allahu s'mund të kërkosh me Allahun hakin, përveç pejgamberve të Zotit alayhi salatu wassalam, si Muhamedi sallallahu alayhi wasallam, me gjithë se pejgamberi alayhi salatu wassalam ka thënë hadith la uhsi thana an alayk, un nuk mundem me të falëndëru sa ti e meriton. Për këtë asyje ka thënë alayhi salatu wassalam, ditën e kiametit Zoti më jep disa fjali me të cilat unë falënderoj Zotin, ato sot nuk i di, atë ditë do të më kallëzon. Kjo të regon se askush s'ka mundësi deri sa e meriton Allahu me adhuruar. Për këtë asyje ka zbit Allahu xhele xhelaluhu wa ma qadarullahi haqqa qadrihi, njerëzit s'ja kanë dhënë Allahun hakin. Andaj se kjo është edhe një porosi nga ky ajet, megjithëse na nxit për mi pas tut Allahu xhele xhelaluhu, mirë po shikoj dietar kanë diskutuar për çfarë asyje mos mendoje dikush se jep hakin Allahu. Dhe kjo është prej prapsive, prej sëmundjeve të zemrave, kur dikush mendon se a i kam rime një deregjet të takvalloku që njëzit mizë logarit dele, e njëzit mizë logarit për miza. Jojo, hak, nëse e krason ti vetën me Allahun, ti kur gjëhish. Andaj ka ardhe cilësimin se a idim një gjubejrit, se vetë vetën e ka logarit si mizë. Ka thënë kush jam mune në raport me Zotin, një mizë. Pri që ati uj që të ka kriju Allah, ka mujtë me të ba mizë, edhe kur kujtë kur gjohë. Për këtë asyje, mës ta numrojna vetën asë një sen. Dhe dhe zër këtu, kjo është një luftë shumë e madhe me nefsin. Kjo është një luftë shumë e madhe me nefsin. Jo rasisht, për shka këti kësaj devët shumërije, a jeti minjarë pas, qka thirë, mu ka për Allah dhe mësë më cëptuhe. E që qka e regulon, regulatori i bashkimin muslimanëve cili o, takë vëlloku. Nuk prishët dikush në devët shumërive që i përqanë muslimanë. Sepse e fut, nefsin e vetë aty dhe i përqan musliman. Pasaj, thot imam Ibn Kathiri, fjallë Allahu Gjellë Gjellaluhu, wa la temutunne illa wa entum muslimun, dhe mos vdisni pos duke qenë musliman. Mos vdisni pos duke qenë musliman. Thot imam Ibn Kathiri, ej hafidhu alë islami, fi hali sihatikum, wa salamatikum, li temutu alej. Ka thon imam Ibn Kathiri, fjallë Allahu Gjellaluhu, mos vdisni pos duke qenë musliman. Qka i bje? Apo, tash kur thoje dikush mos vdes duke qenë musliman, kjo nuk i bje se ti e di kur kime dik. Jo. Dhe kur thoje dikush mos vdes pos qështu, kjo si bje që vdes që këtë datë. Jo. Absolutisht nuk kuptohet qështu. E si kuptohet, thot imami nuk e tiri. Pra thot Allahu Gjellaluhu, rune islamin kur jeni të shëndetshëm dhe kur jeni në gjendje të mirë, sigurie dhe rehatie, në mënyrë që të vdisni në islam. Pra, ka po për islamin mirë që vdekja herë do kur do që të vjen, gjenë në islam, të gjenë në islam. Fe inë lë kerime qëd e gjra adete u bi kerami, ennehu men mate ala shejin mate alej, e men ashe ala shejin mate alej, o men mate ala shejin buitha alej, fe i jadhen billahi min khilafi dhalik. Thot imam Ibn Kathiri, thot sepse
Zoti i madh, bujari, cili është El Kerim, bujari, e ka zakon në ligjin e vet që si cëli që jeton me diçka vdes në qata. Allah e ka bolliq. Në qata që ka vdes, qata që ka jeton që ta kime vdek. Apo sikur që ka në hadith nga pejgamberi a.s. Qysh jetoni, që është nuk kini me vdek. Dhe kjo është shpresa më e madhe për besimtarën dhe zër, që vdekja ti vjen qashtu qysh ai ka jetue. Ti nuk mund është me kontrolu qysh kime vdek. Qka mund është me kontrolu? Qysh po jeton. Andaj, kontroloja qysh po jeton, që të sigurohet me vdek gjata. Nuk mund është ti me jetue në disco, në kazino, në haram, e loj loj harame, shirkijate, e ti me vdek, si e për pak kërësidiku. Nuk mund është. Andaj, jeto si musliman, ki me vdek, si musliman. Thot imam Ibn Kathiri, e kush vdes në diçka, me qëta rinjallët. Qysh ki vdek, ki mu rinjallët. Kitë kjo, me qka varët, qysh jetu jetue. Pasaj, thot imam Ibn Kathiri, runa zot prej të kundërsët të kësajna. Dhe kjo vëzdu të me qenë adeti muslimanit. Dhe jo me mendu se subhanallah kanë mri njerëzit në qatë dereje të krenarije sërreme sa që aj jeton si ku më kanë firdoseli. A këni po disa njës ishë hecin. Dhe me kune të sigur që ka me dek musliman. Kusht të garantu, Allah? Kusht ka garantu që ki me dek musliman bava kip dhe qafir? Allah unë arrujt, ati i pa më këtir. Fe i jadhen billa, zotin arrujt. Se, kusht e ti jo vëzër? A mune të dikush me qu dorë me thonë, unë e ka me dek musliman. Allah unë arrujt. Po mësë si e i sigur, edhe së ne qënë dorën, pëse ma është krenar? Pëse mba është krenar? Sa njeri ka in islam, pas e ka dal, runa zot. Andaj dhe me lutë Allahu Gjellë Gjellalu. Tutë ju Allahu Subhanahu, Subhanahu e Tjala. Andaj, Allahu Gjellalu në shumë brej ajeteve i qërton besimtarët që ti tutën Allahu Subhanahu e Tjala që ta ruajnë islamin për shfar asyje, sepse askush nuk ka garan dhe zërë. Për nga mbedi Zotin, alai salat e selam, ka vodua, o Allah, ti cili lëviz zemra, mama zemrën te ime në fejën tane. Ai që ka mendon, thot i bënkaj me gjëzije, se islamin e ma vet, Allah e le, maja. Maja vet, a mun e ma? A mun e ma që ka qila dhe toka se ne kanë maj dhe kodrat? Jo, e që shë majnë dhe në adhe zër? Me rahmetin e Zotit. Vëllaj është mëshira Zotit që të qënë sabat, mëshira Zotit që të qënë drejt, mëshira Zotit që të qënë nikini, mëshira Zotit që në naksham, mëshira Zotit që në njëci. Mëshira Zotit është të ka gërdit zinajën, të ka gërdit muzikën, të ka gërdit haramin. Wallahi me hek Allah i rahmetin, ti e thën krijen harame. E thën asë një drejk, asë i këndi nuk një. Sikur që njërzit që janë një lërë rahmetit, nuk një në islam. Andaj, gjithmonë për cjellë këtë veprimtari të adhurimeve tua, se Zoti ka dasht. Elhamdulillah. Thuaj, elhamdulillah, sikur që ka në hadith, elhamdulillah i ledhi bi ni'meti të timmu salihat. Ka në hadith nga pejgamberi alayhi salatu wasalam, ka thënë falëndërimit të takon veç Allahut, që me begatin e ti na i plotsojna veprat e mira. Na i plotsojmë veprat e mira. Pasaj, ka arë në hadith, hadithin që kanë zirë imam Ahmedi, dhe hadithi është Isak nga pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam, hadithin e kanë zirë imam Ahmedi në musnedin e tina, edhe imam Tirmidhiu në sunenin e tina, dhe imam En-Nesaiu në sunenul el-Kubra, dhe Ibn Majah në librin e tina, gjithashtu e kanë zirë edhe imam Ibn Hibbani në librin e ti, gjithashtu edhe imam Al-Tabarani në Mu'gjemin e tina, dhe gjithashtu edhe imam Hakimi në Bustedrekin e tina, gjithashtu edhe Ibn Ebi Hatim në Tefsir, edhe imam Al-Baghawiju në Sherhu Sunne, dhe të tjerë nga djetarët e muslimanëve, se imam Al-Bajhaqiju, Tajalasi, dhe të tjerë nga djetarët e muslimanëve. Se, dhe nga meri johën sallallahu aleyhi sallam ka thënë hadith, Ja ayuha alladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. E ka lexuar këtë ajet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe ka thënë: "Walau anna qatratan min az-zaqum qatarat." Veç një pikë pi zakumit në xhenemit me pikë në dunja, la amarrat ala ahli al-ard aishuhum. Kish mjau idhtua krejt banorëve të tokës jetën e tyre. Fëkejfe bimen lejse lehu taamun illa min e zakum. E si bëhet me atë njëri i cili s'ka me hangër tjetër pos zakumit. Dhe kjo dhe zëpse ka lezu këta jet, një pik gjenemit me arë këtu, ja u prish njerëzve, qëfar,
shikoni vëllezër, hiqë më lartë se prama, po. Shiju i cili jo begati i mjetë jetën, kur bje me vrull të aprish jetën, me ra zarmë, uj ka ra, uj, që me qëta knaqësh, me qëta jeton, me qëta ti rritësh, qëtë uj duhet, aj uj bje për me dal buka, me uj fladitësh, me uj banë gjithë shka, veç se e ka shtu dozën, të aprish. Me ra zarmë, mirë, me ra i nëzetë qaj uj, e ki poj, bje i ftoft, edhe ti prapë, rëzikosh, me ra i nëzat plak. Andaj thot për nga meri jonë sallallahu alaihi wasallam, me ra një pik zekumi, ja prishkit banorët tokës jetën e tyre. E mi vëzër, si ka mund si njeri ju pas kësajna me morë gudzimi bo gjuna Allahu subhanahu wa ta'ala, ismi Allahu gjellewala, që Allahu ti frenon e pëshët tona. Dhe i ban të gërditshme haramin dhe të na e lejo dhe të na e zbukuron halalin në rrugën e Zotit subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu vëzër, e ka arë në hadith, hadithin që e kanë zirë Imam Ahmedi, dhe gjithashtu e kanë zirë edhe Imam Muslimi nga pejgamberi jonë sallallahu aleyhi sallam, ka thënë aleyhi sallatë dhe selam, men e habbe en juzah zaha anin nar, wa jedhkule lë gjennete fel të drikhu menijetu uwa wa ju minu billahi u ljomil akhir, wa jeti ilen nasi ma ju hibbu en ju ta ilaj. Mëna me vëzër këtë hadith nga pejgamberi jonë sallallahu alaihi wasallam, ka thënë alaihi salatu wassalam, kush do mu largu pi zjarrit dhe me hyn xhennet, ana të gjithë dojnë Allahu, Allahu na bof nasib ya rabbel alamin, ka thënë le ta nxe vdekja këtë njeri që do kështu duke i besu Allahut dhe ditës së gjykimit, ditë Allahut dhe ditës së gjykimit, pastaj vjen çka ka thënë, ka thënë dhe le të sillet me njerëzi çysh do ata mu sill me këtë. Kjo vëzër regulli që ketë psikologat sot silën që tu. Që tu silën? Silu me njerëzi që shdo mu silë ti me ata. Apo? Ode kësa psikologi sot ka shkuar për shemë u libra, ka thonë njerëzit janë me ty që shti ki menu ata. Apo? Njerëzit janë me ty që shki menu ti ata. Por shemë vëzër, njerëzit, njeriu nëse menon se dikush atë e urrejt, hiq pa fakt. A i ka me e gjetë që mu ti menon se filanja të të rrejt, a mu të s'ki fakt sa e të të rrejt, ti vazhdimish ki me lip një arsije një vjegz me u rrejt ata, pse ki menu që të rrejt, andaj doj e mos të mu vërdetu që a e të të rrejt. Pika vëzër, sepse ti e ke lidh raportin që ashtu, andaj shikon vëzër pengamberi jo në sallat e sellim, ardhë si pengamber, apo a i don të kit njerëz mi mu musliman. Andaj këtë sahabë që u banë në muslimat dhe zërë, si ju afrun për nga me dhe sëram? Si ju afrun? Aj, me këtë atë pozitivitetin e vetë i bani që ata me edash për nga me dhe sëram. Pse? Se ki dojke që ata ta dun. Ki dojke që ata ta dun. Dhe kështu dhe që dhe njerëzit, nëse ti do me të rrejt, njerëzit ka me të rrejt. Qështu në plot për njerëzit? A kini po disa njerëz të oves du me ndash kërkush. Tamam, qështu, s'ka me ndash kërkush. Dhe ka njerëz dhe dojnë me ndash, dhe njerëz kanë me ndash. Se, sepse aje ka, shikosh ka të dalej sëra dhe sëram, wa je ti ilen nës, ma ju hibbu en ju të ilej. Qësh po do njerëz dhe musil me tije? Qësh po do? Vola s'kam qef qështu, qështu me ma bo, vola s'kam qef ma thonë që ketë laf. Eh, shumë regull. Qëto shka stëm me ti thonë, mos jatuj kërkujna. Shikos sa regull? Vëllau në s'kam qef për shemull dikush me më bo që ta, tamam, e, që këtë parim veç zbatoj të tjerët, edhe ti, ki mu kam prej atyre të sërët, ka thonë për nga mbina lejtë sëra dhe sëra, i ka besu Allah dhe ditësë së gjykimi. Kjo është vëzër ajo që ka ardhë nga për nga mbina lejtë sallallahu aleyhi vësallam. Gjitha është vëzër ka ardhë hadith, hadithin që ka nëzirë Imam Ahmedi në musnedin e tina dhe Imam Muslimi në sahihun e tina, se ka thonë për nga mbina lejtë sallallahu aleyhi vësallam, la yamutun ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi azza wa jalla, ka thon pejgamberi alayhi salatu wassalam, mos ta nxen vdekja asnjanin prej juve vetëm sa i duke mendu mirë për Allah, mirë për Allah, ka thon dietar shibi e kështu, ka thon duke mendu se nuk e dënon, po ka me mëshiruar. Dhe kjo vëzëro shumë me rëndësi që njerëzit sot mendojnë pozitiv. Çysh apo kjo nuk ban me dëgju vazhdimisht kur dikush thot zor, ti nuk pështon, ti nuk pështon. E por çka na do munu? Pse po falmi? Pse agjëlloj? Pse bëjmë haç? Pse japim zakat? Pse si bëjmë haram? Për me na thon ti neve që s'kena më shpëtuar. Për çfarë i bën na këto?
Për çka njëri vëzë mundohet? Edhe vjen dikush, edhe i thot, nuk shpëton ti. E çka i bëj vëzë? A nuk ka zullum? A nuk ka zullum që njëri mi mundu vazhdimisht këtë çete vetëm i lën, por mi thon, do ni palasë që ti shpëton? Jo. Shikoj çka thon Ali sallallahu alajhi wasallam. Mos vdej se dikush vetëm më menu se për Allahun mirë. Çka i bëj kjo? Që Allahu ka më shpëtuar. Të jona ditën tjetër, që ka ardhur nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo hadith vëzër është edhe prej haditheve të njohura të kjuven nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam. Dhe baza kësaj hadithi është në Sahih Bukhari dhe Sahih Muslim. Ka thënë alaihi sallallahu alaihi wasallam, ka thënë Allahu xhelal xhelalu, inna Allahu qal, Allahu xhelal ka thënë, ana inna dhanni abdi bi fa in dhanna bi khayran falahu wa in dhanna sharran falahu. Vini edhe këtë hadith nga pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam. Allahu thot në hadith, në fjalë kutsi, unë jam të mendimi robit tim për mua. Nëse ka mendu për mua mirë, e mira i takon. E nëse ka mendu për mua sharr, sherrë i takon. Shikoj vëzër, nëse ti mendon se Allahu ka më dëbo çta, çka ka më ndodhur? E nëse Allahu mendon se ka më të begatuar, ka më të mëshiruar, ka më të fal. Normal ti bën punë dhe mundohesh. Po të na e dim se punët tona sa arrin deri tek shpërblimi i Allahut. Mirë, po diçka van, thua ai është i bojar, ai është mëshirues, ai është falas, ai panon pendimin e kësaj marrë. Andaj ka një hadith sa i Buhari, baza këtij hadithit, se ka thënë Allahu xhelalu ana inda dhanni abdi bi. Un jam te mendimi i robit tan për mua. Çish mendoj? Çashtu edhe trajton Allahu subhanahu wa taala. Gjithashtu edhe kanë edhe shumë prej shpjegimeve nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, se si e ka shpjeguar pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam mendimin e mirë për Allahu subhanahu wa taala. Dhe dini hadithin sahih Bukhari, se një njeri është sëmur dhe ka menduar se ka me vdek, dhe pejgamberi sa më ka thonë, jo, kjo është pastrim e kësaj mëra. Ai ka thonë, jo, unë ka me vdek, ka mendu keq dhe ka ndrujet. Nëse disa kanë thonë ka mujt keqja, disa kanë thonë se e ka kundërshtu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Gjithashtu Imam Ibn Kathiri ka vazhduar me shpjeguar pastaj ajetin e radhës që e ka sjellë Allahu subhanahu wa taala. Kjo vetë është ajeti 102 nga surja Ali Imran. Pra tutjuni Allahu me tut të vërtetë dhe mos disni pas duke qenë musliman. Allahu na mëson me jetu musliman dhe me u zhvillu musliman dhe me ndru shpirë si musliman. Amin ya rabbal alamin. Pasaj dhe Allahu te bareke ve teala, wa'tasimu bihablillahi jami'an. Dhe kapnu për litarin e Allahut komplet. Këtë ju çka jeni musliman, kapnu për Allahun, për litarin e Allahut xhelal xhelal. Dhe mos u përçani. Dhe kujtoni begatin Allahut ndaj juve. Kur ju keni qenë armiq, e Zoti ju ka bashku juve, ju ka bashku zemrat, dhe keni kaluar në begatinë e Allahut vëllezër, e ju keni qenë në buzë të gropës së xhenemit, Zoti ju ka shpëtuar prej saj, prej zjarrit. Andaj Allahu kështu u asharon juve ajetet e veta në mënyrë që ju ta gjeni rrugën e drejtë. Fatima Ibn Gedir, dhe të kja e vëzër të ndarëmi pak ma gjatë me fjalë të ulemave, me fjalë të dietarëve, po më detaj se sa ajeti që kaluam, për arsye se kjo ajet është shumë e rëndësishme. Sot muslimanët mos shumë t'i vuajnë nga përçarja. Nëse kish shumë dikush me dhon një diagnozë për këtë umet, çka kish thon, të përçar. Kret ka shumë smuje, ama më ajo e cila kish problem kret, çka ju umet, çka i ta të vujtve prej përçarjes. Mu kanë çka ju umet bashkum në Kur'an dhe Sunet, çka kish ndodh, kishin qenë më të lartët, më të lartësumit, më të privilegjumit, më të fuqishmit, kur s'ki zguzu me oba, atë që ka jaban sot umetit Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Thot Imam Ibn Kathiri, kapuni për litarën Allahot, isme, i'tasame, isme, ajn, sad, edhe mim, është kur dikush mbrohët me diqka, edhe pengohët për i diqkaje. Pra, kapët për diqka, për më mbrojt për i diqkaje tjetër. Thot Allahu xhelal xhelalu, kapnu për litarin e Allah. Thot Imam Ibn Kathiri, ej bi ahdillah, kapuni për kanë, për besën e Zotit, për besën e Zotit të bareke
të bareke vë tjala, sikur që ka arë në Kur'an duribet alejhimu dhille, ejnë me thukifu illa bi hablimin Allahi wa hablimin e nës. Pra përbesën Allahu Gjellua, sikur që është peguar në gjendjen e jehudive, se atyre u është shkruar për çmimi, përveç nëse kapën për litarin e Allahut, apo për litarin e njëzve. Këto është përshëndim për shfarë? Besën, kur kanë besë me njerëzit, e i bi ahdin u edhim me, pra me besë dhe marveshje. Thot, imam u këtiri, është shpjeguar fjala, është shpjeguar litari Allahut me qëfar? Me Kur'anin. Dhe kjo është vetëm shumica e haditheve. Dhe shpjegimi është litari Allahut, cili jo? Libri Allahut. Thot, imam u këtiri, bi hablimin Allah, e janil Kur'an. E ka për qëllim, Kur'anin, si kur që ka ardhë hadith, ka për nga meri jonë, sallallahu alaihi wasallam, se për nga mirë a.s. në cilësimin e Kur'ani, qëfar ka than, huë heblullahi l-metin vë siratuhu l-mustëqim. Ka than, Kur'ani është litari Allahu t'i fort dhe rruga e ti e drejt. Pra, Kur'ani është libri, është litari i Allahu subhanahu e tjarë. Gjithashtu ka arën hadith, ka për nga mirë jonë sallallahu a.s. ka than, kitabullahu wa hablullahi al-mamdudi min as-sama'i ila al-ard. Ka than alayhi salatu wassalam, libri Allahut është litari i Allahut i shluar, i lshuar prej qiellit në tokë. Ka thënë fjalë Allahu subhanahu wa ta'ala. Gjithashtu ka një hadith ka pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam se ka than alayhi salatu wassalam, e gjithë është diskutuar kjo hadith, nuk do të hym në zgjidhjen e tij për shkak të gjërësisë që e ka. Ka than alayhi salatu wassalam, inna hadha al-Qur'an huwa hablullah al-matin wa huwa an-nur al-mubin wa huwa ash-shifaa an-nafi' ismatun liman tamassaka bih wa najatun liman ittaba'ah. Ka than alayhi salatu wassalam, ki Qur'an është litari Allahut, ki Qur'an është litari Allahut shumë i fortë dhe është drita e qartë e Zotit subhanahu wa ta'ala, dhe ajo është shërimi i dobishëm, shërohet njeriu me këtë libër të Allahut xhelel xhelal. Pastaj ka thënë, është mbrojtje për atë çka kapet për këtë. E për çka janë kapë zë sot njerëzit? Për çka janë kapë? Për gjithçka përveç për Kur'anin. Fjalët e atij, fjalët e këtij, statusat e atij, statusat e këtij, e kështu me radhë, asnjëri nuk e gjet duke mësuar librin e Allahut, librin e Zotit subhanahu wa taala. Asë që i di ajetët, asë që i di komentët, asë që i di që ka bani mja basi, asë që i di që ka në tabinët, asë që i din që shë komendu fjela Zotit, me nënësi ki mendon se është duke shpjegu fjallën Allahu subhanahu wa ta'ala, apo është duke përmbajt librin e Zotit Gjellë Gjellalu. Thotë për nga mirë a.s. ku shkapët për Kur'anin, si ka mundësi ose njerëzit me mendu që janë të kapë për Kur'anin, asë njënë nuk e shenë duke mësë Kur'anin? Si mund në njerëz me mendu që janë kapë për Kur'anin, aja asë një kosë që akushton libri të Zotit Gjellë Gjellalu? Asë nuk e lezon, asë nuk e komenton, asë nuk e lip, asë nuk gjurman, dhe prapë mendon, si kur njani për shemë me thanë, kur s'ka lezur libër të mjekësis, kur s'ka studiu për mjekësi, me thanë, unë e doktor, doktor, o qysh, qysh mund njerë dhe zërë, vazhdimish me pretendu që është me librin e Zotit, a një ajet komplet zdit me e cituar. Runa Zot, Allahu na bëj për ithtarëve të Kur'anit. Pastaj ka thënë pejgamberi alayhi salatu wassalam, dhe është shpëtim për atë që e ndjek. Atë ka thënë Allahu, "Atasimu, kapnu për librin e Allahut subhanahu wa taala." Kjo është litari i Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu edhe zot ka ardhur nga fjalët e Imam Ibn Kathirit, ka thënë fjalë Allahu jalla wala wala tafarraqu. Dhe mu sucëptoni në grupe. Në sucëptoni në grupe. Ka thonë, emarahum bil gjema'a. I ka urdruar muslimanët të kapin për gjematin. Këtu vëzër shpesh po ndodhë këtë kuptimi. Qish ndodhë? E shpal njëri vetë në gjemat, dhe kush do që si vend të ki, u ka përqapi gjematin. A kuptohë që shtu ajeti? Po atëherë, kur zbashkon musliman? A di pse? Mledhën shtu 5 veta, thuj na e na gjemati, kush dhe në meneve, u ka përqarë, 5 tjerë, në 10 miliard, ka 5, që cëllit të thonë, unë jam gjemati, a këni pa, si cëllit me nënë që na gjemati, 2 veta jam ba, na gjemati, hajri ju 10 miliard të na, o, insan, ka dale, nuk shkon që është të dike, i një bo 2 veta, hajri të na, se që na e na gjemati,
është ashtë 1 miliard, e sa milion atje, këto së janë gjemati, pse? Së këte, jo, dhe zhënë shka të Allahu Gjellewala, vala të farraku, dhe mos bëni grupe, copa, copa. E qka të imam Ibn Kathiri, dhe zërë, shikoni, emrahum bil gjema'a, i ka urdhruar për gjemat. E qka gjemat, dhe zërë? I ka urdhruar mu bashk. U ka urdhruar me mu bashk. E që shbo me zërë njëzit bashk, për shembu. Nëse unë e tham, unë jam gjemati, unë jam ehlisunetit dhe gjemati, edhe tash normali thiri kejtë, unë metin me arte une. Ato zvinë, nëse dinë hësë që egzistoj. A e dinë ato Pakistan që unë egzistoj? Në Arabia, a e dinë ato që unë egzistoj? Jo. E qysh mi thiru në ato ajdi të une? O dhe zërë, him në labirintet pa kuptim ta. Qysh e thirë 2 miliard musliman mu bashku dhe ti? Thiri, thiri pak, mendjes. Thotim amë nuk e thiri, emrahum bil gjema'a, i ka urdhru që të bashkohen, jo të bashkohen të ti, të bashkohen umetin Kur'an dhe Sunet, të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Wa nahahum anit tafriqa, dhe i ka ndaluar nga përçarja. Thot Imam Ibn Kathiri, wa qad waradat al ahadith al mutaaddidah bin nahy anit tafarruq wal amr bil ijtimai wal i'tilaf. Bin Reksa Rozi. Ka ndar thot Imam Ibn Kathiri shumë hadithe të cilat ndalojnë nga coptimi në grupe dhe urdhërojnë për bashkim dhe lidhje në mesin e muslimanëve. Thot sikur për shembull që ka ardhur nga pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam, hadithin që ka nxjerr Imam Muslimi nga hadithi i Ebi Hurajras radhiyallahu an, se ka thënë i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha yarda lakum thalathan. Allahu është razi me juve me tre punë. Allahu është i kënaqur që tre punë ti bani. Ka thënë: "Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'an." Allahu është razi që ta adhuroni veç Allahun dhe mos ti bëni atij shirk. 1. "Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu." Dhe dita punë që Allahu është razi me juve është që të kapeni për litarin e Allahut dhe mos të cëptoheni. Pastaj ka thënë: "Wa an tunasihu man wallahu Allahu amrakum." Dhe që të jeni transparent dhe këshilltar të sinqert me atë që Allahu ja ka lanë për mi juve. Që Allahu ja ka lanë për mi juve. "Wa yaskhatu lakum thalath." Thotë pejgamberi alayhi salatu wasalam, Allahu hidhrohet me juve në tri punë. 1. Qila wa qal. Të nasi që e përdona, thash e theme. Unë e thash, a i më tha. Kishë thonë, valla kur i thash une, edhe mohi në ndetit pa fund, të labirintave, ama aja, disha më ka thonë muhe. O, vlapon, o, co pa banëm tha, thave, nale, ti këthejmë i libit Allahu, ja, këto janë ajetet numrume, lafet e tua s'po kan cosme. Tre pun Allahu ju rrejnë të juve, ka thonë alai sëra dhe sëram, kile vë kal, tha i thash, a e një të që kishtë thonë, i thash hunë në mësanena, e kështu mëra, coptohet umeti Muhammed e sëllatë sëllem në kile vë kal, tre, e dyta, vë këthra të sual, dhe shumë pytje, pa dobishme, po më konë kjo që shtu që shibe, po më se nga rko jetën, se bolë jetë e ka vështisit të veta, batitës të veta, vështisit të veta, dalgët të veta, a dhe tim ato pytjet e shumë të detale, dhe e treta, që Allahu që i dhrohet me juve, ka thonë për nga mbela lejtë sallatë e sëlam, wa i dhaatul mal, dhe me e quë e pasurien në kotë, me argju kotë, jo me argju me men, në dishka shka duhet, po me argju kotë e kotë, apo, sikur që, janë njerëzit e sëtë, nuk e din ku e argjojnë pasurin e vetë. Thot imam, Ibn Kathiri, thot, wa qad dhammanat lahumul ismatu inda ittifaqihim min al-khata, kama waradat bi dhalika al-hadithu al-mutaaddidatu aydan. Thot, mbrojtja prej gabimit, ku është? Ku është në grumbull, jo në vetmi. Për shembull, edhe thot, kanë ardhur shumë hadithe në këtë. Për shembull, qysh, kur ti e menon një punë veç vet,
Qështë e di se aja ki qëllua, se ki qëllua? Mënyra ma e letë për me ditë aja ki qëllua, se ki qëllua, qështë e di? Nëse menojnë kitë njësoj. Por shembull, që bëjmë morë një shembull. Sot është e hanë. Apo? Nëse ti të gatrohet se o e hanë, i vetë një dhëtë vetë, e hanë. Edhe dhe tjerë, e hanë, një zëtë. Sa ma numri malë që menojnë se është qashtu, ti i e ma sigur se i të gabu, apo? Sa ma vetë që i e, nuk e ti. Andaj do t'i ma mbuk e thiri. Bashkimi i tyre, njërën prej gjerëve që o a garanton cila a, se së mundën më mbledhë nga bim. Nuk mundën nimi veta mës me e pa një grupë. Së mundën. Hajde njani, hajde dy, hajde dhe. Nimi. Andaj, sa ma grumë, shikoj më këtë iri qëfar si shikon këtë gjera. Allah dhëtë, kap në për litarën Allah dhe më su përqani. Pse? Sepse. Pashkimi është mangat mës me ranë nga bim. Po shenjë më vëzër. A mundët një doktor me jahuq? Mundët. Mundët, ta jep një sirup nga bim. Dhët doktor, a mundët me jahuq për njët një rasin të funë. Kishku për shembull ti mu kontrolluar. Janë mbledh 10 doktora, çka më bën me ti? Gabimi jo më larg thash. Pse? Se nëse njëri thotë çiki sirop, thotë ki tjetri ka dalë prit. Prit tash edhe onë. Edhe ki thotë njëtin sirop jep. I tret, i katërt tipi. Mirë, nëse më dhe 50 doktora thonë ti çike sirop. Apo, edhe ti thu ja, sa ki sirop për mua? Ka është mangat gabimi, a ka ti ka ato? Ka ti apo? Mirë, nëse më dhe 100 doktora edhe thojnë ti ki me piq këtë sirup, gabimi është shumë largë, dhe sepse 100 doktore kanë morë diagnozën, në kanë thonë që këtë sirup, që këtë 100 veta, dhe se qështu është dhe të ule matë. Kur mbledhen ato menion edhe ti del ka ona tjetër, qëka i bje ti e ki mitha, ato e kanë gabim, apo a du të marrë të ti me thonë, o vla, që e du me nube ti, vala në haket gabim e pas mi pas. A ndodhë që kënë histori, kur kanë ndodhë, dhe se së në histori kanë ndodhë. Janë mledhën e madhë me një fjallë, edhe kanë thonë, qaj vlaj, su pajtoj ka tje, su banë Allah, hajde, o vlaj, që ishë bëthube? O dhe zërë, kjo, e Allah i që mendurijës, a ma njës të mendojnë. Për këta si, o dhe zërë, thot imam dhe hebi, u rahim e Allah, o shumë zorë mjë dalë katër imamave kërshi. Pse? E bo Anifja ka thonë një fjallë, njëjtë e ka thonë edhe Maliku, njëjtë e ka thonë Shafiu, shembu, edhe njëjtë e ka thonë edhe Ahmedi. Sa janë gjasë të timi a qëllu që të të katër të kanë gabim? Shumë shti. A mundët? Logikisht mundët. A mundët? Mundët. A ma zorë. Pse a zorë? Se ato nuk janë katër qajtë regji. Janë katër imama. Dunjaja është konë bërmas. Andaj, thot imam dhe hebiju, dhe këta e ka përmejnë dhe Shejhul Islamu të imi, rahimullah më harët, se, ku shdo që thot, të të katër me dhejbët e kanë gabim, a i thonë balalende. Qështë të të katër? Këj gabim, këj gabim, këj. Pse? Sepse këto kanë një grumbull të madhë o gjaladhësh për mas. Kur komplet këto kanë thonë qështu, qështë mundet me dalë gabim kjo? Në më këtë umetja i verëpër, lindi njëri mesin. Mas 800 vjetëve. Masha Allah, këto këtë janë konqora, këtë verëpër, lindi, elhamdulillahi rabbel alemi. Jo, jo, nuk i të pa veç të dilin, Allah. Si të nga ka të u bëdhish ka tre, këni po të ta shpëshemo, si të mos, shkoni lëzën një ditre libra, subhanallah, shka, o, vlaj, kanë kalu njerëzit ta, kanë kalu dhe detalët e kësajna, shbitë zi se prit një fletush me lezu, morët tjatë fletush e këndzirë për një librit 30 vëllime, ato 30 vëllime, dikush i ka lezu, i ka shkrujt, anaj, mos mërë hujum, ka dale se me imama o problem u shtije, apo, me imama o problem u shtije, anaj, thot njoni prej djetarve, në zonë si Bekër Ebu Zejd Abdullah el-Hedlëk, thot nuk ko problem më ushtim me i bëntimien, se funi funi nuk ko pengamber, nuk ko pengamber, i mëmë të i bëntimien, nuk ko pengamber, në e bingë e këna që so pengamber, thot vetëm se në gjdo gardë që ka dali njerëzi, anja nuk ka pengamber, shemur, ta zojnat, në boks, apo që ka do kofë sport, edhe pëse në edhim, apo një numër i madhi sportëve janë të ndalume, për shkak dëntime që ka bon ati. Mirë, po shemur, ose, mere, jo këta. Mere, futbala, qka dush? Apo, qfar dolloj lëmije? Ti thu, kja hape nga mere jo, po bëma mërë këtu? Jo, ka dole. Ato aslan me lujti me ta. Po shembol, ka njëri të forë qëmë. Po ti thu, kë, a është jash zakon qëmë, nuk o jash zakon qëmë. E po une muj mushtime këta. Qka thënë ato? Asë nuk hinë e sapë ti, pse? Po ki nuk e lodhë vetën me tije. Pse nuk e lodhë vetën me tije?
Po të mit, o Allah, të mit, në rrinë, sa të janë 20 mit. E mirë, thot, Abdullah el-Hadlak, thot, nuk ka problem ushtime i bëntimia, se nuk ka pengamber. Ama, mos ka i mësane se mit i ki muhe, se s'po mle kërka me, se ma ju mirë, thot, kur dërshka shi atina. Ana nuk ka dalë dikush kundër imamave, vetë se o bo i bret, i bret për njëzit. Njënë i thot, a pengamber o kja? So pengamber. Po Allahu i ka që, ju e dinë dhe zërë, kjo met, mas Muhammed Sam, s'ka mo pengamber. E ku shërru në pengamberin? Ku shërru në pengamberin? Ulema. Andaj bën të imi ati kushtat, o nuk ka pengamber, ama mi dalë karshinja, ko gjazor, ma ju mirë, e, në hinë në luft, më sanena, a del të shumë i vogël, a duk është si miz, a nuk shifë është heq, ti hinë e kësaj pune, ola, të ti hinë e kësaj pune. Andaj të ati mami ku këtiri, në bashkimin e umetit ka garantë që më smera në gabim. Thot, me gjithë se ka ndaluar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nga përçarja, kjo ka ndodhur. Andaj pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam në shumë hadithe ka ndaluar nga prej përçarjes, nësa një hadith ka treguar se do të ndodhë përçarja. Andaj ka thënë alaihi sallallahu alaihi wasallam, janë përçar jehudit në 71 grupe, ndërsa krishterët në 72 grupe, dhe do të përçarët kjo umet në 73 grupe. Të gjitha janë në zjarr, përveç një grupe e cila është në sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe shokëve të pejgamberit alajhi salatu wasallam. Mi por thoshe e xhosam dhe mie, kjo nuk i bie që ato nuk dalin pizjarit kurr. Por kanë gabime shumë, kanë bidate, andaj pastrohen te Allahu xhelalu ala dhe secili pastaj e merr pozicionin e vet nga varësia e imanit që ka pas tek Allahu subhanahu wa taala. Thot Imam Ghatiri, fi Allahu xhelalu ala, udhkuru ni'matallahi aleikum idh kuntum a'da'an fa alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ikhwana. Përkujtoni begatinë e Allahut ndaj juve, kur ju keni qenë armiq, e Allahu i ka bashkuar zemrat tuaja, dhe ju keni kaluar me begatinë e Zotit vëllezër, dhe ju keni qenë në buzë të gropës së xhenemit, e Allahu i ka shpërtuar. Fat Imam Ibn Kathiri. Wa hadha as-siyaq fi sha'ni al-Aws wal-Khazraj. Sjellja e këtij ajeti ka të bëjë me Ausin edhe Khazrajin. Kush janë Aus edhe Khazraji? Dy fiset moja të Medinës në pitë të cilave janë bo ensart sahabite pejgamberit alayhi salatu wasalam. Thot Imam Ibn Kathiri, sepse në mesin e Ausit dhe Khazrejit para islamit ka pas luftrat shumëta dhe armiqësi e ashpër dhe e vështirë, urrejtje, smir, mlef dhe krejt që ka lidhet me këtë armici. Pasaj thot, vraheshin dhe luftoheshin për gjërat më të vogla. Pasaj thot, pastaj erdi Allahu e sjolli islamin dhe hyrin islam kush hyri, andaj u bën vlezër duke u dasht për madhrinë Allahu subhanahu wa taala dhe u kapën dhe u duheshin për hirë të Zotit subhanahu wa taala, ndihmonin njëri tjetrin për takvallëk. Sikur që tha Allahu të barek e vëtjala në Kur'an, huwa alledhi ejedeka bi nësrihi wa bil mu'minin wa allefe bejna kulubihim lau enfakte ma fil ardi gjemihan ma allefte bejna kulubihim walakin Allahe allefe bejna hum. Thot Allahu subhana vëtjala, është Allahu a i cilit ka ndihmuar ty me ndihmën e vet dhe me besimtarët. Allahu i ka bashkuar zemrat e besimtarëve. Bini redhe zikësaj, sikur të jepshe gjithë shka që ka konë tokë, kur zot i bashkoje zemrat e tyre. Bini rëve së kësaj. Andaj merë e mësim, zemrat i bashkon Allahu, jo fjala jote, jo përpjekja jote. Wallaj, edhe gjallin tanë ta e ka lajpi zemre, i gjithë të. Dhe qillet tokë i bëmbashkë edhe s'ki shka banë. Andaj dërzojo Allahu, nëse dënë Allahu ti mbledhë kitë njëzit e tokës, po nëse nuk do Allahu, më kanë ti njeri ma oratorin dunia, ma dalavergjia në dunja. Kote ki Allahu gjelëve, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ti si ke mledh këto, na i kena mledh, për ti i kena mledh, Allah i ka mledh. Para me vëzër në qosh Medinës, ati Allahu gjelëve, Eusin dhe Khazrejin, ja ka po sahabe pejgamberit alajhi sallallahu alajhi wasallam, këtë pagan kanë qenë. Thot Allahu gjelëve, Allahu i ka bashkuar zemrat e tyre. Pasaj thot Imam Ibn Kathiri, kanë qenë në grop, në buzë të gropës së zjarrit, shkaku i kufrit të tyre, e Allahu i ka larguar duke i udhëzuar në iman, duke i udhëzuar në iman. Për këtë arsye dhe pejgamberi jon sallallahu alejhi dhe sellem, thot Imam Ibn Kathiri, u ka përmend ensarve në
ditën e Hunenit, e kemi përmendur këtë hadith, hadith i gjatë nga pejgamberi alayhi salatu sallam, kur janë ankuar se s'po marrin nga pasuria, ju ka thënë pejgamberi alayhi salatu sallam, o ensar, a nuk ju kum gjej të devijuar e Allahu ju ka udhëzuar nëpërmjet meje? A nuk keni qenë të përçar cop-cop e Allahu ju ka bashkuar nëpërmjet meje? A nuk keni qenë fukara dhe Zoti ju ka bëp të pasur nëpërmjet neje? Dhe vazhdimisht kanë thënë Allahu dhe i dërguarit ti janë më begatues, e kështu më radhë. Pastaj dhe zërë, ka përmejnë imam Ibn Kathiri se kjo ajet, dhe zërë, shikoni kjo është shumë me interesant, thot imam Ibn Kathiri, ka përmejnë Muhammed Ibn Ishaqi, Ibn Jesar, e të tjerë për djetarve të muslimanve të historis, se kjo ajet ka zbit për Eusin edhe Khazrejin, mi përmejnë një sebep ma detalj. Thot, se një njeri prej jehudive ka kaluar pran Eusit edhe Khazrejt janë konë bashkë. Thot, fesa e hu ma hum alihi min el ittifaki wal ulfe. Edhe umlefos pse këto qasë bashku. A shikonë vëzë? Kujna i shkon për qefi për qarje muslimanëve. Vini edhe shkallot Muhammed ibn Ishaq. Kaloj një jehudi pran Eusit edhe Khazrejt, sahabët e me sëra. Edhe kër i pa bashkëtu, dasht, se e hu, u jarë shumë keqë, pse këto menet bashkë? Kujt pivi ka keqë menet musliman bashkë? Armizhme. Thot, imam Ibn Kathiri, dhe shka pa në jehudit, e qu një njerit vetë në mesin e tyre. E qu një njerit vetë në mesin e tyre. Dhe ullë të ta, që shtu dhe zë zakonisht bojnë, e qu një do një gafil, do një palacho, do një karajozë, Do një njëri pacip, do njëri prisht për ego. Thot, shko banu të si to? Shko me për qaj bani, copa bani. Thot, dhe e qun mesin e tëre. Dhe filloj me thonë, e moti, janis të kalzua historik që po kalzua. A e di vla para 4 vjetve, ki vla i zdojke. Kish ka zfolke për tije. Këto të poshtër janë vëzër. Njërzit lig. Thot, imam i u këthiri. Filloj ki jehudia, mja u kalzu, a e dini me moti atëherë, kur i një kohën pare, Moabet po bëjmë, e gini bëjmë njërë, Moabet po bëjmë, me zëmërti, a parë në dhe, këto janë bo musliman, janë bo me pengam, me në selam, këtë thotë, jo, përveç po bëjmë Moabet, a e di atëherë, kur i kohën, këtë po disa thotë, a e di kur i kohën i vogël, për të mamë me vlogën e mu një vogël, të a e di kur i kohën i vogël, këtë po disa përveç thotë, të maj men, kur i kohën i vogël, po ti rritëve pak, se si janë njëzit vogël, të maj men, kur i kohën i vogël, të maj men, kur i kohën, po të pengam, zama kohën i vogël. A më në shmi dhe me samë, të mojë men kër i koni vogël. A kjo pështërsi jo, zër, likësi. Heki jehudia dhe thot, a e ma një men ato lufta më herët. Kini pasin luftra, për para e ti se do shëket. Thot i mamu këtiri, felem një zel dhalike dhe bu hatta hamjet në fusul kaum. Për men atë pun, për men këtë pun, për men atë luft, për men këtë luft, për men, a e ma men asë ma men? Thot dhe janë nësën të unëzej sahabët. Janë nësën të unëzej sahabët, thot dhe filluan me u hidhruen dhe njëri tjetrit, shumë, a e diti se baba këtina, këtë janë bo musliman dhe është, a e mamën baba jatë tjetë se pata është babën e këtina, pilu pa të rokë ato, edhe është njëri babë, e, kam fillu me miquzanat, thot, wa te thawaru wa na daubi shiarihim, dhe kanë fillu mu thirë në vetëvetën e vetë, thot, wa talebu aslihatehum, shiko dhe zërë, ka në benish patat. Ka që si sëllit vetë, benish patat, minja. U e te wa'edu ilë lë harra febele, dhe kanë thonë, hajde dalna dhe shprejmi, thermi një tjetëri. Thot, dhe shpejt dikush i ka kalzu për nga mberi, sallallahu alaihi wasallam. Edhe kur ka arë për nga mberi, sallam, edhe ju ka fillu mi qëtësu, ka dale, edhe në fun ju ka thonë, kur i kanë qëtësu, ka thonë, e bida'wa lë gjahilijeti wa ene bejne edhurikum. A me thirje të ignorancës unë e ala gjallë. Shko vëzër, i kanë morë shpatën. Qështu vëzër vë njërën vështë më lefot. A e diti, a e diti. Ty shka thullo, bërë për vlashkët amiti. Ka dalë, o insan, shejtani të të volë. U ka shfaqë shejtani, shejtani vëzër ka një herë shfaqët, të njëri, të vladhi, të dosti, të dëni u zum, dërvish që i marot, kështë se prek, a janë ma shërraqia që ka eksiston. Shikovëzë, si cili njeri që nëzit në mesin e muslimanë, fërkon, e mamen, asë mamen, ki po do, kjo është rraqi, e lunë rjorin e jehudive. Thot,
dhe ju tha për nga mele alai salat dhe salam, tu thirë për gjahiljet, unë ala gjallë mesin e ju. Dhe dhe nëse kjo ka ndodhë mesin e për nga mele alai salam, to e kona i gjallë, ja, i kanë gjithë shpatat më prej. Sot, sot, andaj dhe duhet besitari me u strehu të Kur'ani dhe për nga mele alai salam të djetarë, pëse? Sëpse ata nuk kanë interes qëtër posë me i qëcu njërzit, a njës të tjerë kanë ego. Thot imam Ibn Kathiri, pastaj u alexoj këtë ajet, wa atësimu bi hablillahi gjemian, wa la të fërraku, dheri në fund të ajetit, thot dhe u penduan, u pajtuan, u përqafën dhe i gjujtën shpatat. Radiallahu anhum, wa ardhahum, që thot imam Ibn Kathiri, nësa thot imam Ibn Kathiri ka ardhen nga Ikrimeja, se kjo ajet ka zbrit kur janë përla për çështjen e Aishës radiallahu anha, se kush e ka shpif e kështu me radhë derisa janë nxit gjakat, dhe atëherë imam atëherë ka zbrit kjo fjalë Allahu subhanahu wa taala. Ose me këtë ajet Allahu xhelal xhelaluhu përmend se sa e rëndësishme është njeriu të jetë në pajtim dhe në bashkim me muslimanët dhe t'i largon sa më shumë sebepët e përçarjes. Kona ka mbaruar për do t'i përmendim, do ta përmend vetëm një transmetim nga Ebu Nuaimi që ka zer në Hilyatul Awliya, nga njëri prej dietarëve të mëdhej të muslimanëve, Amir Shaabiu, dhe ndosë neve kemi edhe shumë për të përmendur këta në përçarjen e muslimanëve dhe të keqen e kësaj përçarje, dhe se sa e mirë, dhe sa e kançme, dhe sa e obligative është bashkimi i muslimane. Mirë po të da përnëmi vetë me këtë transmitim dhe me këta e përfundojnë për sot. Thot Ebu Nuaimi në limit i Hilyatul Awliya, vëllimi 4, faqe 315, thot nga Ebi Hani El Muktib, thot është pyetur një djetari madhë i muslimane Amir Shaabi. Amir Shaabi, u transmitu si hadithëve për nga mberit alai salat e selat. I kanë thanë, qka pune e luftës në mes Irakianve edhe njëzve të Shamit? Pra pse po luftojnë të Irakit me të Shamit? Ka than. Pra e ka pyt pse është, qka është puna kësaj? Ka than. Fa kale, la je zalune jadharune alejna ehlu Sham. Ka than, vazhdimisht këto njëzit e Shamit po na fitojnë neve. Edhe ka, i kanë than, Amir e Shaabiut, ku o sekreti? Pse vazhdimisht të Shamit fitojnë, a këto tjerë së në fitojnë? A janë se herë këto më në hakë që përna fitojnë neve? Ajo, ka thonë Amir e Shaabiu, ka thonë dhalike, pi ennehum gjehilu l'haqqa, veç të ma'ua të farraktum. Ka thonë, jo, s'janë se janë haqë. Ka thonë, këta banor të Shamit, ka thonë, janë në dvakt, janë da, i dini, gadishin arabik, në Irak, Basra, Kufe, Bagdad, pasta në Sham, Damask, Halep, e kështë më ratë. Thot, jo, por, ata nuk e njohin të vërtetën, në kuptimin e plot. Ka thonë, mirë po janë bashku, a ju i një coptu. Se bebi. Ata janë bashku, pavarësisht a janë hakë plot, me që se ka folë për musliman, ka thonë, ndërsa ju i një coptu. Vini dhe kse fjalive, shumë më rëndësi. Ka thonë, wa lem jekuni Allahu li udhira ahle firqatin ala gjemaatin ebeden. Ka thënë, Allahu kur nuk jam mundëson të përqarëve me fitu mbi gjematin. Kur si jam mundëson Allahu? Nëse supozojnë atë di grupet muslimanëve, apo 10 grupet muslimanëve, apo 5 milion që kena sot, grupi sa ma i bashkum që janë, ata e fitojnë. Saha, se ligja Allahu, ata të bashkum, edhe nëse se njojnë hakin, edhe nëse nuk e njojnë të vërtetën e plot, se i mbanë Allah me të bimin e tëre. Ti sa të dush mu kanë hak, a i cëptu më po? Fete dhe heberi hukum, Allah thot, ju shkon huq, fuqia. Pini dhe dhe njerë, thot Amir e Shaabiu, djetarë dhe djetarë i pa diskutushëm, muhaddith i muslimanve të parë, ka thonë, nuk është puna sa ato janë manë hak që po fitojnë. Ka thonë, mirë po, Allahu, kjo ligjë, dhe zërë, ligjë i Zotit, Allah do ligjë nuk i thënë. Ka thonë, Allahu, kur aty është ka përqahën, si le me fitu këtë që kanë grumë. Pse? Sepse ata që ka janë të përqarë, e kanë huqë ligjën e natyrës.
Ligjin natyrës, vëllazër. Ligjin natyrës, cili është, vëllazër, se grumbulli e fiton individin. Kjo sa i përket ligjeve të kësaj bote, sa i përket kush o manal xhenet, ajo mesela këtë, këtë tjetër që i takon, që i takon devotshmërisë dhe imanit të njerëzve. Pasa, vëllazër, ne do të përmendim nga fjalët e Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, nëse i cili është pyet në disa prej fetvave të tij dhe përgjigjeve të tij, ku ka folë se ndë farzët matë mëdhoja mas imanit në Allahu dhe pengamen salam është bashkimi muslimatëve dhe ndalimi nga përgjën nga farzët matë mëdhoja që egzistojnë dhe do përmejnë nga imam Eshatibiju rahimehullahu teala fjallët të cilat i ka sil nga fjallët të parëve të muslimatëve nga Aisha radiallahu anha nga Ebi Umame radiallahu an se i kanë quajtur krejt ata të cilët i përqajnë muslimatë pre i tharve të bidatit. Pre i tharve të bidatit do t'i citojmë dhe do t'i theksojmë me tekst në ligjëratat e arshme me lejnë Allahu Subhanahu wa Teala. Elusim Zotin e Madh Gjellë Gjellalu, që Allahu t'na bashkon në të vërtetën e Zotin Gjellë Gjellalu hum, që Allahu të bare kjo vëtëra në bënë sebeb që njerëzit të duon Allahu dhe pengamberin sallallahu aleyhi sallem, që të adhurojmë Allahu Subhanahu wa Teala pasër pa i bo asë njësën ati shirkë. Elusim Allahu Gjellë Gjellalu, që Zotin unë të bare kjo vëtëra në largon nga përqarja e muslimanëve, ti bashkon Allahu Gjellë Gjellalu muslimanët në të vërtetën e Zotit, të banë Allahu të bare kjo vëtëra që musliman të duon njëri tjetrin dhe mos të gëzojnë armikun. Elusim Allahu Subhanahu wa Teala, që Zotin unë Gjellë Gjellalu musliman kudë që në Allahu të ndihman, fukara, skamlor, nevojtar, bonjak, jetima të veja, të gjithë Allahu të jem nga rahmeti vetë dhe neve bashkëmeta. E kulu qavli hadha, wa astaghfirullahi li wa lakum fastaghfiruhu, innahu hul ghafurur rahim, walhamdulillahi rabbil alamin.